Alhamdulillah, salatu wa salam ala rasulillah wa bat. Allahun e falenderoj. Nga ai falë dhe ndim kërkoj dëshmoj se nuk i takon adhurimi askujt me të drejt përveç Allahut dhe se Muhamedi është rob dhe i dërguari i tij, paqja dhe mëshira Allahu qofshin mbi të, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë ata që i përcjellin me të mira deri ditën e Kiametit. Me lejen e Allahut, si mëkat i radhës për të cilin do të flasmi është mëkati i syefaqisë. Mëkati i syefaqisë është mëkat i madh. Është rrezik shumë i madh për jetën dhe për ahiretin ose për shpërblimet e besimtarit. Nga se syefaqësia besimtarit i shkatron veprën edhe e bën prej atyre të falimentuarve ditën e Kiametit. Padyshim se njeriu duhet të gjitha veprat e tij të i bën për hir të Allahut Azu Xhel, me qëllim që sa më tepër të afrohet atij të merr shpërblime dhe ta shpreson xhenetin e tij. E nëse robi nuk i bën ato vepra për hir të Allahut, po i bën për dikën tjetër, atëherë kjo është shirk, pra është idhujtari, është politeizëm, e në varët një jeti i ti edhe në varët vepra e ti, se në fakt për shka i ban dhe kështu dallohet edhe shirku se është i madh apo është i vogël. Në këtë rast, nëse njeriu e ban një vepër të mirë, me qëllim që të qirë të marin edhe ta shikojnë, ose të pëlqehet në syt e tyre, ose të rritet në syt e tyre, të fiton nga pëlqimi i tyre, ose të arrin diçka nga dunjoja, në përmjet asaj vepra të cilën e ban dhe tenton të zbukuron parasyve të tyre me qëllim që të arrin diçka nga jo që e posedojnë ata, atëre kjo është syefaqësi. Nga se ai njeri atë vepër nuk i ka bërë për hir të Allahut Azu Xhel, po atë vepër e ka bërë që ti pëlqen të tjerëve, e ka zbukuru për të tjerët, e nuk e ka zbukuruar për hir të Allahut Azu Xhel. Unë e ceka se vepra e tëra e cila bëhet apo të gjitha veprat bëhet vetëm se për hir të Allahut Azu Xhel. Allah Azu Xhel thot femen kana yerju liqa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Ai i cili shpreson takimin me Allahun Azu Xhel, veprën të cilën e bën mos ta bën për dikën tjetër, po ta bën vetëm se për hir të Allahut. Dhe ai i cili shpreson fytyrën e Allahut, padyshim se edhe veprat e tij ka për mi bër vetëm se për hir të Allahut Azu Xhel. Thot Allah Azu Xhel, ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ria'a an-nas. O ju që keni besuar, mos i prishni lëmoshat e juaj duke i përfolur ato apo duke fyer, ashtu siç e prish veprën a njeri i cili shkon edhe jep pasuri me syefaqsi. Pra ajo vepër të cilën ai e bën, ajo vepër i shkatërrohet. Fawaidul lil musallin alladhina idha alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yuraun. Allah Azza wa Jalla thot mirë për ata të cilët kur falen, ata janë të pakujdesshëm për namazet, për arsye se ata duajnë, apo vetëm se dëshira e tyre është që të duken para të tjerëve. Pra ata kur e falin namazin e tyre, nuk e falin, ata e falin për hir të Allahut, mirë po e zbukurojnë namazin e tyre me qëllim që të duket sa më i mirë para tjerëve, ose zbukurojnë rukun, ose zbukurojnë sejdën, ose rrinë më tepër në sejdë, ose e zgjasin namazin e tyre, ose kur dalin jashtë shembull japin lëmosh me qëllim që të shohin të tjerë. Kur e bën një vepër, ai atë vepër e bën me qëllim që të tjerë ta përfolin, domethënë që të cekin se filoni ka qenë kështu, filoni ka bërë kështu, ose filonin e kemi parë duke qarë në namaz e kështu me radhë. Por nëse ai nuk e ka për hir të Allahut, nëse nuk del nga sinqeriteti i tij, po qëllimi i tij është që të zbukurohet në sytë e njerëzve, kjo është syefaqsi. Allah Azza wa Jalla si që pom i ka kërcënuar gjithë ata, mirë po edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po ashtu në hadithet e tij e ka kërcënuar atë i cili dëshiron që veprën mos ta bën për hir të Allahut, po atë vepër të zbukuron për dikë tjetër, edhe i ka paralajmëruar pejgamberi Allahut gjithë ata të cilët dëshirojnë që të kenë syefaqsi në veprat e tyre, dhe i ka paralajmëruar se ata janë në rrezik dhe se veprat e tyre nuk pranohen tek Allahu Azza wa Jalla. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me një hadith se Allahu Azza wa Jalla ka thonë, pra është hadith i shejt, hadith kuçi, ku Allahu e ka thënë dhe ka thonë se unë jam më i pasuri i shoqëruese prej shirkut, kush vepron një vepër në të cilën më shoqëron mua
me dikë qeter, atere atë vepër e lë edhe shirkun e ti. Po shu thot për amesë osem, ju drejtu sahabë dhe i tha, se unë mësë te përmi që frikohen për ju është shirku i vogël. I tha një Rasulullah, cili është shirku i vogël, për ameri Allahut e komentoj dhe tha se ajo është syefaqësia. Allahu Azza wa Jalla ditën e kiametit do të thot, kur do të ringjalle ditën e kiametit robët e tij për veprat të cilat do t'i shfaqen para Allahut prop të robërve të tij, ata të cilët në veprat e tyre kanë pasur syefaqësi, do të thojë Allahu Azza wa Jalla, largohuni prej meje dhe shkoni tek ata për të cilët ju i veprua gjithë ato vepra dhe kishit syefaqësi në ato vepra. Pra aja vepër adeti do t'i bëhet plum edhe hi, edhe Allah do t'i përzen nga ai dhe do t'i drejton drejt atyre për të cilët i kanë bërë ata vepra. Për këtë arsye, besimtari duhet që të lufton me shpirtin e tij, duhet të lufton me nefsin e tij, me qëllim që veprat e tij t'i ban vetëm se për hir të Allahut, mos t'ia bashkangjet askujt në atë vepër, dukën tjetër jashtë Allahut Azza wa Jalla. Është e vërtetë se shejtani sulmon armiq tjerë të njerëzit, sikurse shpirti, sikurse shejtani, edhe gjërat e tjera ndikojnë që njeriu t'i lëkundet në jetë i tij. Mirë po ai duhet që të lufton fuqimisht me shpirtin e ti, me qëllim që një jeti prej fillimit e deri në fund të jetë vetëm se për hir të Allahut Azza wa Jalla. Për këtë arsye cek një prej të parëve tan, e cek edhe thot se e pa një njeri duke qajtur në sejdë dhe i tha, ma mirë ta kishe bërë këtë në shtëpinë tënde, nga se kjo është më e mira, për arsye se ka mundësi që të hyjë syefaqësia në zemrën e ti, nga se njerëzit kur të ta shohin se është duke qajtur në sejdë, do thonë se ky qen ka njëri i mirë, njëri i devotshëm, dhe ndoshta ka mundësi që veçja të hinë një qejf, edhe me atë të vetë pëlqejet edhe të shkon deri tek syefaqësia. Kurse e cek Hasan el Basri edhe poshtë Sufjan el Thauri, e cekin edhe thonë se nuk është i sigurt nga syefaqësia vetëm se besimtari, vetëm se munafiku, dhe nuk i frigohet syefaqësisë vetëm se besimtari. Pra ai njëri i cili zakonisht nuk i frigohet syefaqësisë dhe mendon se çdo vepër të cilën ai ka e bën për Allah, në fakt ai ka mundësi që ketë vepër e apo cilësi e hipokritëve, nga se njeriu zakonisht në veprat e tij ka frikë të madhe se ndoshta ka mundësi që t'i kaplon ose ty syefaqësia. Për këtë arsye ai lufton prej fillimit e deri fundit, deri në fund, vetëm se vepra që ketë për hir të Allahut Azza wa Jalla. Cilat janë shkaqet të cilat çojnë deri në syefaqësi? E para nga ajo është edukata familjare, nga se ka mundësi që ai fëmijë i cili rritet në atë shtëpi të i shef antarët e tjerë të familjes të cilat zakonisht veprat e tyre i bëjnë të gjithat me syefaqësi, e ai do të ndikohet nga ta, edhe pa dyshim se edhe ai kur do të rritet edhe veprat e tij ka për me i bë me syefaqësi. Po ashtu shoqëria e keqe, nga se shoqëria e keqe pa dyshim se ai nuk mëson për hajër, veprat e tyre shpesh nuk janë për hir të Allahut Azza wa Jalla. Ato vepra dhe kur bëhen për hir të Allahut zakonisht bëhen me syefaqësi, edhe shoqërimi i tij me ta pa dyshim se do të ndikon edhe do të lë gjurma të liga dhe gjurma të këshia në shpirtin edhe në personalitetin e ti. Mos njohja e realitetit bi Allahun Azza wa Jalla, parasysh se ai njeri i cili është ignorant dhe nuk e njeh Zotin e ti, nuk e njeh njësimin Allahut, nuk e njeh shirkun, nuk i dallon sinqeritetin, teuhidin, e kështu me radhë, ai pa dyshim se atëre do të bie këtë gjuna, nga sa ai nuk e di se çfarë mëkati e prit dhe çka do thotë të jesh apo të bësh apo të kesh syefaqësi në veprat e tua. Kjo është rrezik shumë i madh. Për këtë arsye ai njeri i cili nuk e njeh Allahun, padyshim se nuk ka për me njoftën edhe syefaqsin. Dëshira e madhe për pozitë, dëshira e madhe për pushtet, mahnitja me vetveten nga pasuesit e tepër, kërkimi autoritetit, pastaj plotësimi ose dëshira e shpirtit që njerëzit ta lavdrojnë, ta cekin me emra të mirë, të njihet në mesin e njerëzve. Gjitha këto e bëjnë njerin që veprat t'i ban me syefaqësi, nga se ai njeri i cili punon, ai njeri i cili dëshiron që të ketë famë, që të ketë autoritet, edhe dëshiron që të njihet tek populli, tek masa, dëshiron që të fiton pozita, zakonisht i ban e veprat, i ban me syefaqësi, nga se ai nuk zgjedh mjet, qëllimi i tij është vetëm se të arrin deri tek synimi i cili është pozita apo diçka tjetër, kurse mjetit nuk i intereson fare se si ka mundësi që të arrin deri tek qëllimi i tij. E në këtë rast zakonisht ata veprat të cilat i bëjnë për shkak syefaqësisë. Po ashtu ignoranca, neglizhenca,
mosnjohja e gjurmëve, mosnjohja e pasojave, çka i le syefaqësia janë prej shkaqeve të cilat e bën njeriu që të bie në syefaqësi. Kurse për sa i përket cilësive të atij i cili ka rënë në syefaqësi janë këto. E para nga ajo është se ai njeriu zakonisht është produktiv, pra është njeriu pozitiv, zakonisht e jep mundin e tij edhe përpjekjen e tij kur lavdërohet. Kurse kur qortohet, ai njeriu e lë veprën. Pra vepra e tij nuk është gjithmonë njëjtë, nuk është konstante, nuk është e vazhdueshme e mirë. Pa e vepër kur lavdrohet, ai e vazhdon edhe është më edhe e shton, kurse kur qortohet, ai veprën e tij e neglizhon. Kurse po ashtu cilësi tjetër është se ai njeri kur është aptazi, kur është para njerëzve, punon më tepër, kurse kur është në vetmi, e lë atë veprën edhe është dembel. Edhe e treta nga jo është se ai kur është para tjerëve, para njerëzve, i ruan kufijtë e Allahut, paraqitet se është i devotshëm dhe se e don Zotin e tij. Kurse kur është në vetmi, atëherë ndryshon e tëra. I thën ligjet e Allahut, i ban gjunohë Allahut dhe me atë e paraqet vetveten e tij dhe na bën me dije se devotshmëria e tij është devotshmëri e rrejshme. Për fat të keq kemi plot prej tyre, të cilët jashtë kur dalin para publikut, para masës, paraqiten se janë të devotshëm, paraqiten se janë të mirë, paraqiten se e dojnë të mirën, paraqiten se sikur se ata nuk dojnë të i thejnë ligjet Allahut. Mirë po në fakt, kur largohen prej tyre, ata në përshtëpit e tyre i bëjnë disa gjunahe të cilët nuk i bëjnë, zakonisht edhe mëkatarë të cilët mëkatet e tyre i bëjnë, apo i shfaqin haptazin në publik. Për këtë arsye besimtari duhet që të jetë i devotshëm, pa marrë parasysh në publik, apo edhe më tepër kur është kur është i vetëm në shtëpinë e vet ose kur është domethënë në fshehtësi. Ai njeri i cili bie në syefaqësi, cilat janë pasojat e syefaqësisë, edhe si është apo çfarë ndëshkimi e pret atë. Fillimisht ai njeri privohet nga udhëzimi i drejtë, privohet nga suksesi. Allah Azza wa Jalla thot felamma zagu e zaga Allahu kulubahum. Thot kur ata u kthyen, u larguan nga vërteta, atëre Allahu i largoj ata nga rruga e vërtet. Pro sinceritete është ai i cili drejton ka e vërteta, kurse syefaqësia është ajo e cila të largon nga prej udhëzimit edhe nga rruga e vërtet. Po ashtu ngushtimi i shpirtit edhe çrregullimi shpirtëror. Njeriu i cili është i sinqert me Zotin e tij, padyshim se ndjen siguri, rehati edhe qetësi në shpirtin e tij. Kurse ai njeriu i cili veprat e tij nuk i bën për hit Allahut Azza wa Jalla, ai njeri padyshim se në shpirtin e tij ka përmendje keqardhe, ka përmendje ngushtim, nga se ai me atë i bën mëkat Allahut. Zakonisht ai njeri i cili bën syefaqësi, ai pret prej njerëzve ose syefaqësinë e tij e shfaq nga se ai dëshiron të merr diçka prej njerëzve, e nëse njerëzit nuk ja japin atë, parasysh se ndërhyn kaderi Allahut Azza wa Jalla mes tij edhe mes asaj veprës që ai dëshiron ai, atëherë ai bie në depresion, i ngushtohet gjoksi i tij, edhe me atë i bëhet me dije se çka do thotë syefaqësia e tij. Thot Allah Azza wa Jalla, "O men a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka." Ai cili ja kthen shpinën Allahut, ai do të ketë jetë të ngushtë. Po ashtu largimi i personalitetit ose ulja e personalitetit në sytë e tyre. Njeriu i cili i bën veprat për hir të Allahut Azza wa Jalla, Allah ka për me ngrit. Ai njeriu i cili i bën veprat e tij për hir të njerëzve, Allahu ka për me ul atë. Për këtë arsye nëse dëshiron që njerëzit ti kthejnë kokat e tyre dhe sytë e tyre ka ti, atëherë bëj apo veproj gjitha veprat për hir të Allahut. Nëse ti ato vepra nuk i bën për hir të Allahut, po i bën për që njerëzit të lavdrojnë ose të lavdrosh para tyre, ajo në fakt do të thotë se personaliteti jot ka për mëro në sytë e tyre. Po ashtu largimi nga pranimi i veprës ati i cili e bën syefaqësin ose bije në syefaqësi, pastaj po ashtu ka mundësi që ai njeri të bije në mendje mallësi, të bije në vetpëlqim, edhe më vonë ta shon ajo edhe deri në shkatrim. Edhe shka është më e rënda në ahiret, ndëshkimi i tij ka për me qenën shumë i rëndë. Dhe se pejgamberi Allahu Azza wa Jalla neve na ka bërë me një hadith që e përcjell Ebu Hurajra, ku thotë se pejgamberi Allahu i ka thonë se ditën e kiametit zjarmi ka për mudhëz me tre njerëz fillimisht. E kush janë ata ja Rasulullah? I ka thonë se ai njeri i cili ka pas dituri, mirë po diturinë e tij nuk e ka shfrytzuar për hir të Allahut, pa e ka shfrytzuar që njerëzit i thonë se ai është hoç, ai është dietar, ai është lexues i Kuranit e kështu me radhë. I dyti nga ata ka qenë ai njeri i cili ka pas pasuri, pasurinë e tij nuk e ka shfrytzuar për hir të Allahut, mirë po e ka shfrytzuar që njerëzit i thonë bujar. Edhe qetri ka qenë ai njeri i cili ka dalë në luftë, mirë po nuk ka dalë që të lufton për hir të Allahut, po ka dalë që të lufton që njerëzit i thonë se ai është luftëtar. Në këtë rast
ata do të mirën do të hedhen në zjarmin e xhenimit, dhe se zjarmi i xhenimit ka për mudhës me ata tre fillimisht. Pra me këtë na ban me dije pejgamberi Allahu se sa e rrezikshme që është shefaqia dhe se çka do thotë që njeriu ta bëjë një vepër jo për Allahun, por për dikë tjetër me qëllim që të lavdërohet dhe niyeti i tij mos të jetë i sinqert për hijet e Allahut azza xhel. Për këtë arsye besimtari duhet të jetë i vetëdijshëm se shefaqia është rrezik i madh për jetën e tij, për ahiretin e tij, për fen e tij, dhe ai duhet që patjetër t'i kushton vëmendje zemrës së tij, mos bien këtë gjuna ta përmend sa më tepër Allahun, të lëfton me shpirtin e tij me qëllim që mos bie në këtë mëkat dhe tenton që gjithmonë veprat i bën për hijet e Allahut azza xhel. Ta lexon më tepër fen e Allahut, ta mëson më tepër Kur'anin, ta mëson më tepër rrezikun e shefaqisë dhe pasojat e saj, dhe padyshim se atëre edhe do të bindet edhe do të largohet nga kjo vepër dhe do të lëfton me shpirtin e tij me qëllim që mos bie në të. Padyshim se për me flit, për me fol për shefaqinë ka më tepër, mirë po inshallah besoj se kjo do të jetë e mjaftueshme, sadopak që të njihemi me rrezikun e shefaqisë dhe çfarë do thotë ajo. Elus Allahun që të nëmbron nga shefaqia, dhe elus Allahun që zemrat e tona të ishëron, dhe në me gjenetin Allahun të nashë problem, u e kullu ka u liadha, u e stakfirullahi li, u e kum, u alhamdulillahi rabbil alamin.